O Allah, në këtë natë fisnike më përfshi mua, prindërit e mi dhe familjen time, si dhe të gjithë ndjekësit e këtij kanali, prindërit e tyre dhe familjet e tyre, dhe të gjithë muslimanët, midis atyre me fat që nuk do të kenë frikë nga asgjë, as nuk do të pikëllohen për asgjë. O Zoti ynë! Kushdo që është i varfër ose në nevojë midis nesh, jepi furnizim. Kushdo që është i sëmurë, shëroje dhe jepi shëndet. Kushdo që është i privuar nga pasardhësit, jepi pasardhës të bekuar. Kushdo që është beqar ose i pamartuar, jepi një martesë të mirë dhe bëje të lumtur. Kushdo që është i papunë, siguroje një punë dinjitoze. Kushdo që është në një situatë të vështirë, lehtësoje dhe bekoje. Kushdo që është mëkatar, udhëzoje. Kushdo që ka frikë, jepi siguri. Kushdo që mungon, ktheje të shëndetshëm dhe të lumtur. O Zot, o Ti që asgjë nuk është e vështirë, ki mëshirë për ne, jepna hirin Tënd, falna dhe prano prej nesh.